ambasadori e Shtetit të Bashkuara të Amerikës presion zëvendës kryeministrit për korrupsionin. Amerika duket e vendosur për të pastruar politikën nga të korruptuarit. Shpallja non grata e Berishës dhe përjashtimi i tij nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike ishte një sinjal i fortë nga SBA. Por duket se amerikanët tani e kanë drejtuar gishtin nga mazhoranca. Ambasadori e Shtetit të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Him, zhvilloi një takim me zëvendës kryeministrin Arben Ahmetaj, ku u shpreh se udhëheqësit e vendit duhet të heqin dorë nga zakonet e këqija të së kaluarës. Ajo tha se ndryshimet janë të vështira, por të nevojshme për të patur një brezë me të ardhme më të mirë. Ajo që ra në sy ishte se, në fjalën e saj, Kim përdori ndaj mazhorancës të njëjtën gjuhë që përdori dhe me opozitën. 30 vjet nga përfundimi i diktaturës komuniste, udhëheqësit e Shqipërisë nga të gjitha krahët duhet të shfrytëzojnë mundësinë për të ndaluar zakonet e këqija të së kaluarës, për të bërë ndryshime të vështira por të nevojshme në mënyrë që brezi i ardhshëm të ketë një të ardhme më të mirë. Nëse jo tani kur? SBA do të vazhdojmë të jemi me ju në mbështetje të plotë. Ku shprehim? Ajo tha se SBA është tej mase serioze sa i përket luftës kundër korrupsionit pasi cënon interesin kombëtar. Kim theksoi dëshirën e SBA për të forcuar bashkëpunimin me vendin tonë, teksa i bëri thirrje qeverisë të marrë masa të vërteta në mënyrë që vendi të forcohet më shumë dhe të ketë më shumë prosperitet. U takova me zëvendës kryeministrin e ri Arben Ahmetaj për të theksuar dëshirën e SBA për bashkëpunim të fortë në demokraci, mbrojtje dhe biznes. Nënvizova gjithashtu se SBA janë jashtëzakonisht shumë serioz mbi korrupsionin si pjesë e interesit tonë kombëtar.